Unë do të jem zëri juaj, mendja juaj dhe mënyra juaj e të bërit gjërave në drejtimin e bashkisë Zirokastër. Kështu ju drejtua kandidatja e Sëmajtës Zamira Rami, grave të Sëmajtës, gjatë një takimi të përbashkët të mbajtur dje mbazdite. Gjatë bashkëbizetimit ia dha mendime të ndryshme në lidhje me mënyrën si ato duhet të angazhohen më shumë në politikë dhe të kenë më shumë hapësira për vendimmarje. Me së tjera është theksuar fakti që mbështetja për zonjë Rami do të jetë e pakursyer pasi është hera e parë që ajo garon për këtë detyrë. Angazhimi gruas në politikë dhe vendimmarrja vlerësohet si mjaft i rëndësishëm në shoqërinë demokratike.